Përshëndetje nëzënës të dashur. Sot, për lëndën e kimis, klasa 9, do të zhvillojmë një njësi të re, njësia titulohet Proteinat. Këtë njësi mund të gjeni faqe 97 në librin kimis për kimin klasën e 9. Besoj se këtë shprej e këni ndëgjuar edhe nga njësia kaluar kur këna biseduar për aminoacidet. Post tjerash, aty kemi thënë që proteinat përbën nga një numër i madh i aminoacideve, të cilat janë të lidhura me lidhje peptide. Për më tepër, për proteinat do të mësojmë në vazhdim. Të gjithë organizmat e botës së gjallë janë të përbërë edhe prej molekulave të quajtura biomolekula. Këtu bëjmë pjesë katër grupe kryesore: proteinat, acidet nukleike, karbohidratet dhe lipidet. Emri protein rrëdhë nga fjala greke protos, që do thot i pari, apo më e rëndësishme, dhe me të drejt e kanë thënë në këshpreje, pasi që proteinat luaj një rol shumë të jashtëzakonshëm në organizmin tonë. Proteinat janë komponime makromolekulare, me rëndësi shumë të madhe biologike. Ato hynë në përbërën e protoplazme së qelizës e gjallë, si të kafshët ashtu dhe të gbimet. Roli tyre është i dyfishtë, si në aspektin strukturor, në dhe në ndërtimin strukturor dhe funksional të shumë pjesëve në organizëm. Proteinat gjenden në të gjitha gjallësat, por më së shumti të kafshët. Ato gjenden kryesisht në qumsht, mesh, vez, buk, soj, fasule, bizele e në shumë produktet të tjera. Proteinat janë polimer natyror biologjik, të molekulave të vogla që quhen aminoacide, si që thashtë edhe në fillim. Masa molekulare e tyre është kom prej 6.000 dheri në 250.000, mirë po ka dhe proteina tjera cilat kanë edhe masë më të madhe molekulare. Si pas përbërës kimike, dalohen shumë nga indyna dhe vajrat, se dhe nga karbohidratet, sepse përveç që përmbojnë hidrogen, karbon dhe oksigen, ato përmbojnë gjithmonë azot, por ndonjëherë edhe fosfor dhe sulfur. Shumë proteina përmbani edhe jonet e metaleve, si jonet metaleve të hekrut, zinkut, bakrit, magnezit, molekula komplekse që rrjedhin nga vitamina e të tjera. Vazhdojna në pjesën tjetër, vetit fizike të proteinave. Proteinat janë komponime amfoterne. Në përgjithësi nuk tretën mirë, por formojnë tretësira koloidale, besoj se për tretësirat koloidale kemi folu dhe rëmë heret, si të rëtsirë koloidale pasit formohet shkon shumë me natyren e molekulave të tyre. Disa proteina të rëtën e ujë, për shamull e bardha e vez, dërsa disa të tjera në të rëtsirat të holuara të acideve, bazave ose të kriprave të holuara. Shumica proteinave janë substanca amorfe, dëmohë nuk kanë form të caktuar, nëse i trajtojme acide, baza të përqendruara, se dhe me mjetët e tjera fizike dhe kemike, atër bëhet denaturimi i proteinave, dhe më thonë prisha atyre, zbërtimi tyre. Për shambull, me veprimin acidit nitrik, acidit sulforik, acidit kloridrik dhe disa trezve organik, si që është metanoli, dhe të kriprave të metaleve të rënda, të merkurit, hekurit, plumbit, me ngrohje, proteinat fundrohen nga tretësira. Fundrimi i tyre, dhe më i proteinave, mund të jetë reversibel ose i këthyshëm, ose i reversibel i pak këthyshëm. Gjatë fundrimit reversibel me hollim, proteinat mund të këthejnë në gjendje në më pashme, ndërsa me fundrim i reversibel, proteinat nuk mund të këthejnë në gjendje në më pashme. Fundrimi i proteinave, që sjellë ndryshim në strukturin kimike të proteinave, quhet denaturim i proteinave. Ky proces mund të na ndihmojë në rastet e helmimeve, kryesisht me metale të rënda, pasi që proteinat fundrojnë dhe e lidhin helmin. Në këto raste, i helmuari duhet të përdorë qumësht ose të bartë të vezë. Proteinat në organizëm shpërbëhen ose hidrolizojnë në ndikimin e enzimeve, deri në produkte përfundimtare si që janë aminoacidet. Proteinat japin reakcion bioretik dhe reakcionin e fundrimit.
Ndarja e proteinave. Proteinat, si pas përbërës kimike, ndonë në dy grupe të mëdha. Proteinat të thjeshta dhe proteinat të përbëra. Proteinat të thjeshta janë ato të cilat pas hidrolizës përfitojnë vetëm alfa aminoacidet. Dhe më thonë, pas i të hidrolizojnë, ndonë vetëm alfa aminoacidet ose përfitojnë. Ndërsa proteinat e përbëra, për pas alfa aminoacideve, përfitojnë edhe grupe tjera me natyrë jo proteinike ose grupe prostetike. Si grup prostetik, mund të jenë sheqeri, lipidi, joni metalik, acidi nukleik, vitamin mund me qenë, mioglobina, hemoglobina e të tjera. Proteinat e përbëra mund t'i quajmë edhe si proteide. Struktura e proteinave. Të gjitha funksionet e proteinave varen nga struktura e tyre. Njihen katër lloj prej tyre. Proteina parsore apo primare, dytësore, tretësore, katërsore. Proteinat, molekulat e të cilëve kanë formë lëmshi, quhen proteina globulare. Ndërsa ato me formë fijesh quhen proteina fibrilare. Proteina globulare zakonisht kryen funksionin e regulatorit të shpejtësisë së reaksioneve biokimike dhe të transportuesit të materialit nëpër organizëm. Ndërsa proteinat fibrilare ato gjenden në flokë, në thonjë, në brinë të shtazëve, lëkurë, si funksion e kanë formimin e materialit strukturor në organizmat të ndryshëm. Si strukturë parsore, roli i saj është të paraqet vazhdimësinë apo përsëritjen e lidhjes së aminoacideve në molekulën e saj. Në fotën poshtë mund të shihni aminoacidet që janë të lidhura me lidhje peptide të një pasnjëshme, të cilat kemi thënë se llogaritën si bloqin ndërtuese të proteinave. Këtu pra e keni në foto shihet se si duket një protein ose një strukturë parsore, çka dëshmon. Ndërsa struktura dytësore paraqet formën hapsinore të molekulës së proteinës. Në foto e keni formën spirale të një proteine, se si duket. Ndërsa, forma tretësore, ose struktura tretësore proteines, ka formë tridimensionale, e cila është pasoj e lakimit ose dredhje se vargut polipeptit. Aty ku është bëllidhje, është bëdhe edhe dredhje asane, për këtë arsye e kanë marë këtë formë. Kemi rastin si mioglobina, e cila është një protein, e cila funksioni e saj është ndërtimi i muskujve. Ndërsa, struktura katërsore sqaron strukturën e proteinave të përbëra, tamë që kemë proteinat të thjeshta dhe të përbëra. Si shembul, kemi marë hemoglobinën, një proteinë e cila është e përbërë prej dy pjesëve. Njëra është me natyrë proteinike, ndërsa tjetra është me natyrë jo proteinike. Funksioni i hemoglobinës është që ta mbështet bartin e oksigenit gjatë frymarrjes. Do të thonë, prej mushkërive deri tek çdo qelizë e organizmit e transporton oksigjenin dhe anasjelltas duke marrë dioksidin e karbonit duke kthyer në mushkëri dhe pastaj përmes largimit të frymarrjes e largojmë jashtë. Gjatë këtij procesi të frymarrjes, oksigjeni lidhet me hemoglobinën dhe e bën oksidimin e saj. Pra, prej dezoksihemoglobinës bëhet oksidimi i saj në oksihemoglobin. Më thonë, ndodhë procesi oksidimit e saj. Kjo është një reakcion i këthyshëm, ose i prapsuar, pasi fillon lirimi gradual e oksigenit dhe hemoglobina këthejt prap në gjenjën e pashme. Më thonë, fillimisht oksidohet gjatë frymarrjes, pasi shkon oksigenin e qeliza të fundit, pasi të këthejt mrapsht, si dioksid karboni këthejt dhe me këtë rast edhe prej dezoksi hemoglobinës prej oksihemoglobinës më falni këthejt në hemoglobin, dhe më dhonë në protein pa oksigen. Këtu poshtë të kini formën se si është paracitën, si duket në eritrocite hemoglobina. Proteinat ka rëndësi të veçantë, pasi që edhe fillim e shtamë që emri protein dhe thot i pari ose me rëndësishme.
Këto janë biomolekula me rëndësi mjaft të madhe, pa të cilat organizmi nuk mund të funksionojë. Ato kanë funksione të shumë fishta, duke filluar nga ndërtimi strukturave të ndryshme, procesin e katalizatorit biologjik, të cilat e kryjnë enzimet, ndërtimin e muskujve, të cilat na ndihmojnë të lëvizim gjatë ditës, rolin transportues, siç e patëm shembullin e hemoglobinës, mbrojtjen, për shembull kur kemi raste të gjakderdhjeve në pas ndonjë plagë të marrë, proteinat janë ato që ndikojnë në ndaljen e gjakderës, gjithsesi fibrinogjeni është njëra prej tyre. Dhe për këto arsye, ato duhet të jenë pjesë përbërës e ushqimit të përditshëm. Përveç ushqimit, proteinat kanë rëndësi të madhe edhe në industrinë e lëkurës, tekstilit, lëndëve plastike, nxehtësve e të tjera. Materialet mund t'i gjeni thash në kimia 9, faqe 97 dhe 99, nga të njëjtit autor, dhe në fund, pasi ti keni kuptuar materialin mirë, ju kërkoj që ti shiqoni detyrë shtëpie faqe 100 e keni në fletore pune, vetëm faqen e parë. E keni aty disa fjali të cilat du t'i plëcëni fjalt dhe ta kryoni një fjali të plot. Dhe bon, mos haroni fletore pune, faqe 100, kimia 9. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra sa i përket proteinjave. Deri në orën e radhës, miro pafshim. Thank you.